Mirë, jemi habitur kur e kemi dëgjuar. Nuk e kam besuar se ishja rrugës. Drita me ke jetonte? Ajo jetonte me vajzën, ky ishte në Gjermani, djali e vinte ikte. Po. Një vajzë tjetër kanë në Itali. Me një vajzë. Ka patur kontradikta në familje? Absolutisht, absolutisht. Ato e kapi Covidi, e kishka për Covidi, e djali. Edhe erdi nga Gjermania, e kishë kaluar, po në kishë një kolë. Mase ka pasu e në bëndjen nga Covidi, dhe pedi. Absolutisht, absolutisht, ishte familia me mirë me qertë. Ka pasu debate më përpara? Absolutisht, nuk ka pasu, jo, absolutisht. E njofim shumë, ne kam gjithon, e derë për dëgjuat në një gjithon? Unë ishja, nuk ishja në spital për vete. Nuk ishja këtu. Ku i kështë e qëllua, në kuzhinë, në dhomë, në koridor, ku? Nuk e di, unë më babit. Se the që e kam komë që dherë për vete. E po, ishja në spital. Nga spitali kur jeta nuk besova që ku më thalë rrugës. Thash, është gjenjështë, e ke idejnë se u që menda me vetën ti me thash qaj është kjo. Si ishin në gjendje ekonomike? Si, e shketa i ka vdhe për buri 37 vjeqë, me zi rriti këta fëmi, grua e shkëqyër. Qa të them, fjallë të më të mira kam për atë familje. Edhe fëmi ti ashtë të miri kishtë edhe djali të shkëqyër, nuk e di. Sa që ka qenë momentale, nuk kam që të them. Ishte person që pinte alkohol? Jo, nuk di tja se ka qenë andi, nuk di për alkohol. Ate e zbulon policia, ka pirë alkohol apo s'ka pirë. Ju e më para nuk keni gjurë dhe pa? Jo, unë jam derë për derë, kam lafet më të mira, familia me mirë. Edhe djali me i mirë në i lagje. Falemderit. A i quni nuk e di të vriste zoti për te, jemi habitur të te. Quni urt? Quni urt, quni urt, nuk, ja, ma polë, cila më mund ke qemi në tine ka bërë.